Përshëndetje nxënës të dashur. Siç ju kujtohet nga njësitë e kaluara, kemi filluar me sistemet e ekuacioneve lineare me try ndryshore. Kemi bërë përkufizimin e sistemit të ekuacioneve lineare me try ndryshore. Kemi paraqitur elementet e tij, pastaj kemi treguar se çka quajmë zgjidhjet e sistemit të ekuacioneve lineare me try ndryshore, pra tresha e renditur x y z e cila i kthen të tri barazimet në tri ekuacione në barazi të sakta. Dhe në fund kemi paraqitur metodën e eliminimit për zgjidhjen e sistemit të ekuacioneve lineare me try ndryshore. Ndërsa në vazhdim do të fokusohemi përsëri në zgjidhjen e sistemit të ekuacioneve lineare me try ndryshore, mirë po në këtë rast do të paraqesim metodën e zëvendësimit. Kjo është ngjashëm sikurse edhe tek sistemi i ekuacioneve lineare me dy ndryshore kur kemi paraqitur këto dy metoda. Prandaj në vazhdim, po anë të disa shembujve, do të tregojmë si zbatohet metoda e zëvendësimit për zgjidhjen e sistemit të ekuacioneve lineare me try ndryshore, dhe më pastaj do të vazhdojmë me zbatimin e këtyre sistemeve në probleme verbale apo probleme nga jeta e përditshme. Për të treguar metodën e zëvendësimit, pra po fillojmë me shembullin e parë. Shembulli i thotë të zgjidhet sistemi i ekuacioneve lineare. Ky sistem është i përbërë nga ekuacioni i parë 2x plus y minus 3z barabartë me -7, ekuacioni i dytë 3x plus 2y minus z barabartë me 3, dhe ekuacioni i tretë x minus 3y plus 2z barabartë me 14. Pra të tri ekuacionet përmbajnë ndryshoren x, y dhe z. Ngjashëm sikurse edhe tek sistemi i ekuacioneve lineare me dy ndryshore, do të përpiqemi që të gjejmë ekuacionin i cili më shumë të na përshtatet për të filluar. Dhe për ta bërë këtë do të shikojmë koeficientet përpara ndryshorëve x, y dhe z. Secili prej këtyre ka një koeficient. Vrem se në ekuacionin e parë, koeficienti një ka y dhe në ekuacionin e tretë x. Ngjashëm edhe tek ekuacioni i dytë minus z e ka koeficienti -1 përpara. Prandaj ky është në rast se nuk kemi një, -1 është më i preferuar se raste të tjera. Këto do të shohim vetë në shembullin e vazhdim se kur nuk kemi koeficient 1 apo -1, duhet të përdorim thyesa që mund të na bëjmë punën pak më të gjatë sa kur kemi bëjmë vetëm me numra të plotë. Prandaj po fillojmë me ekuacionin e parë, mund të fillojmë ngjashëm edhe me ekuacionin e tretë, nuk ka rëndësi, prandaj unë e ku marr ekuacionin e parë, por siç e thashë nuk ka lidhje nëse filloni me ekuacionin e tretë. Nga ekuacioni i parë kemi 2x plus y minus 3z barabartë me -7. Neve na duhet që y-in ta shprehim si në varësi të x-it dhe z-it. Prandaj, nëse dëshirojmë ta nga ana e majtë të eliminojmë ndryshoren x dhe z, duhet të zbresim me 2x dhe të mbledhim me 3z për të bërë 0. Prandaj, kemi 2x plus y minus 3z minus 2x plus 3z, që është e barabartë me -7 minus 2x plus 3z. Prandaj, pra, sipas vetisë aditive në dy anët mund të shtojmë apo heqim të njëjtën shprehje, nuk ndryshon ekuacioni. Prandaj përfundojmë se pasi 2x me 2x eliminohet bëhet 0 dhe minus 3z me 3z bëhet 0, mbet y barabartë me -7 minus 2x plus 3z. Tani, nëse marrim ekuacionin e dytë, në këtë rast mund të fillojmë edhe me ekuacionin e tretë, nuk ka rëndësi, por nga ekuacioni i parë po kalojmë me radhë tek i dyti, pastaj tek i treti për të krijuar një renditje që për të pasur më lehtë për ta kuptuar. Nga ekuacioni i dytë, 3x plus 2y minus z barabartë me 3. Pra, ku kemi y, mund të zëvendësojmë shprehjen -7 minus 2x plus 3z. 3x plus 2 herë, vend y-it kemi -7 minus 2x plus 3z, minus z barabartë me 3. Kur i ruajmë nga klapa, fitojmë 3x minus 14, për shkak se 2 herë minus 7 është minus 14, 2 herë minus 2x është minus 4x, dhe 2 herë plus 3z është plus 6z, minus z barabartë me 3. Nëse i mbledhim ndryshoret e monumet të ngjashme apo ndryshoret të ngjashme x-at dhe z-at, mbetet 3x minus 4x është minus x, minus 14 mbetet dhe 6z minus z është 5z. Nga kjo nëse 14 e vendosim do të mbledhim dy anë me 14, kemi minus x plus 5z barabartë me 3 plus 14, minus x plus 5z është barabartë me 17, dhe këtu vrem që mund të kemi ndryshore x edhe z. Duhet që njërën prej këtyre ta shprehim si në varësi të tjetrës. Përderisa kemi koeficientin para x-it -1, është e preferueshme që të mirret kjo, por mund të marrim edhe z-in, por pastaj duhet të pjesojmë me 5 dhe na paraqiten thysat. Prandaj po e shprehim x-in në varësi të z-it. Si e bëjmë këtë? Zbresim një fillimisht në të dy anët 5z, na mbetet -x barabartë me 17 minus 5z.
Më thonë neve na duhet x jo minus x, nëse shumëzojmë me minus ne, atëherë do të kemi x i barabartë me 5z minus 17. Më thonë vetëm njëri bëhet pozitiv tjetri negativ. Pra x është e barabartë me 5z minus 17. Pra, nga ekuacioni nga sistemi, nga ekuacioni i parë dhe i dytë, kemi gjetur x-in e kemi shprehur si në varësi të z-it. Këto y e kemi në varësi të x-it dhe z-it, por do të mundohem që edhe y ta shprehim vetëm në varësi të z-it. Si e bëjmë këtë? Vlerën e gjetur, pra x barabartë me 5z minus 17, e zëvendësojmë këtu tek hapësira ku kemi x. Pra, y barabartë me minus 7 minus 2 herë 5z minus 17 plus 3z. Për lirojmë nga klapa kemi minus 7, y barabartë me minus 7 minus 10z plus 34, për shkak se minus 2 herë minus 17 bëjmë plus 34 plus 3z. Kemi minus 7 plus 34 është 27 minus 10z plus 3z është minus 7z. Pra, y është e barabartë me 27 minus 7z. Pra, në sistemin e kemi paraqitur ndryshorin x dhe y në varësi të z-it. Pra, x është e barabartë me diçka z dhe y është e barabartë me diçka në varësi të z-it. Këto i kam bërë edhe me ngjyra të ndryshme për t'i dalluar gjatë punës në ekuacione. Pra, nga ekuacioni i parë dhe i dytë, kemi shfrytzuar ekuacionin e parë dhe të dytin për të gjetur x-in dhe y në varësi të z-it. Tani, për shkak se kemi zbatuar ekuacionin e parë dhe të dytin, duhet të kalojmë tek ekuacioni i tretë për të zëvendësuar këto dyja. Pra, vlerat e gjetura, x barabartë me 5z minus 17 dhe y barabartë me 27z minus 7z, i zëvendësojmë në ekuacionin e tretë dhe kemi. Pra, x minus 3y plus 2z barabartë me 14 është ekuacioni i tretë. Në vend x kemi 5z minus 17 minus 3 herë, në vend z-it kemi, në vend y kemi 27 minus 7z plus 2z barabartë me 14. Lirojmë nga klapa kemi 5z minus 17 minus 81, për shkak se 3 herë 27 është 81, plus 21z plus 2z barabartë me 14. Nëse mbledhim z-at në ndryshorin z, kemi 28z minus 98, për shkak se minus 17 minus 81 bën minus 98 barabartë me 14. Nëse mbledhim dy anët me 98, kemi 28z barabartë me 112 dhe në fund nëse pjestojmë me 28, kemi z barabartë me 4 apo z barabartë me 4. Pra, në këtë mënyrë gjatëm ndryshorin z, cila është e barabartë me 4, na duhet të gjejmë x-in dhe y-in. Nëse vlerën z barabartë me 4 apo z barabartë me 4 zëvendësojmë tek ekuacionit x barabartë me 5z minus 17 dhe y barabartë me 2z minus 27 minus 7z, kemi. Pra, x barabartë me 5z minus 17, x barabartë me 5 herë 4 minus 17, x është e barabartë me 20 minus 17 dhe në fund del x i barabartë me 3. Pra, gjetëm edhe ndryshorin x. Y është e barabartë me 27 minus 7z, y barabartë me 27 minus 7 herë 4, y barabartë me 27 minus 28, y i barabartë me minus 1. Pra, pasi gjetëm x-in, y-in dhe z-in, mund të përfundojmë se 3 e renditur 3 minus 1 dhe 4 është zgjidhja e sistemin të dhënë. Provën nuk po e paraqesim këtu, është shumë e thjeshtë për ta provuar ju, prandaj mund ta provoni në fletorin e juaj se është vërtet kjo tresha e renditur zgjidhja e sistemit tonë. Pra, dim si provohet nëse një tresha është zgjidhja e sistemit të dhënë apo jo. Pra, në këtë mënyrë, duke përdorur të tri ekuacionet dhe duke e shprehur ndryshoren, në këtë rast x-in dhe y-in në varësi të z-it në njerëz ndryshore, arritëm të gjejmë fillimisht z-in, pastaj x-in dhe y-in. Në qashëm do të veprojmë edhe në shembuj të tjerë. Pra, në shembullin e dytë, të zgjidhjes së ekuacioneve lineare, këtu kemi 3x minus 2y plus 2z barabartë me minus 13, x plus y plus z barabartë me minus 2 dhe x minus 2y minus 3z barabartë me 4. Këtu prejmë në ekuacionin e parë se koeficientët para ndryshorë nuk janë një asnjëri. Në ekuacionin e dytë kemi tek x, y dhe z, ndërsa në ekuacionin e tretë kemi tek x-in 1. Prandaj përfillojmë me ekuacionin e dytë, x plus y plus z barabartë me minus 2. Se cilën nga këto e marrim nuk ka rëndësi, për shkak se të trija nga këto e kanë koeficientin para ndryshorës 1. Prandaj në këtë rast unë po e marr po shpreh x-in varësi këtyre dy tjera. Prandaj po e zbres me y dhe z dy anët. X plus y plus z minus y minus z barabartë me minus 2 minus y minus z. Dhe përfundoj se x është e barabartë me minus 2 minus y minus z. Me thënë nga ekuacioni i dytë gjetëm këto. Tani, nëse marrim ekuacionin e parë, këtë vlerën e zëvendësojmë tek ekuacioni i parë, po mund ta bëjmë edhe tek i treti. Fillojmë me të parën. 3x minus 2y plus 2z barabartë me minus 13. 3 herë ku kemi x kemi minus 2 minus y minus z. Minus 2y plus 2z barabartë me minus 13.
Tani duke u liruar nga klapa kemi 3 herë minus 2 është minus 6, 3 herë minus 1 y është minus 3y dhe 3 herë minus z është minus 3z. Minus 2y plus 2z barabartë me minus 13. Duke mbledhur monomet e ngjashme, kemi minus 6 minus 5y minus z barabartë me minus 13. Minus 5 minus z është minus 5y minus z është barabartë me minus 13 plus 6, për shkak se minus 6-in e vendosim në anën e djathtë bëhet plus 6. Dhe fund kemi minus 5y minus z barabartë me minus 7. Edhe këtu mundemi të marrim njërin nga këto ta paraqesim në varësi tjetër. Por pasi z e ka koeficientin minus 1 përpara, atëherë e shprehim z-in në varësi të y-it. Domethënë duke mbledhur 5y të dy anë kemi minus z barabartë me minus 7 plus 5y. Në këtë rast, nëse shumësojmë minus 1 në të dy anët, kemi z barabartë me 7 minus 5y. Pra po bëjmë në mënyrë gjerë për të ndaluar nga vlera tjera që i kemi gjetur, pra z-in e shprehim në varësi të y-it, ndërsa x-in këtu e kemi të paraqetur në varësi të y-it dhe z-it. Nëse në vend z-it paraqesim shprehjen e gjetur, atëherë edhe x-i do të fitohet vetëm në varësi të y-it. Prandaj kemi x barabartë me minus 2 minus y minus 7 herë 7 minus 5y pani, vend z-it. Duke liruar nga klapa kemi x barabartë me minus 2 minus y minus 7 plus 5y. Dhe në fund përfundojmë se x është e barabartë me minus 9 plus 4y pas veprimeve. Pra gjetëm x-in dhe x-in dhe z-in në varësi të y-it. Tani vlerat e gjetura x barabartë me minus 9 plus 4y dhe z barabartë me 7 minus 5y i zëvendësojmë në ekuacionin e tretë, për shkak se kemi përdorur ekuacionin e parë dhe dytë fillimisht. Si ekuacioni i tretë është x minus 2y minus 3z barabartë me 4, vend x kemi minus 9 plus 4y, minus 2y minus 3 herë vend z kemi 7 minus 5y, kjo është e barabartë me 4. Kur të lirojmë nga klapa, kemi minus 9 plus 4y, minus 2y minus 21, 3 herë 7 minus 21, dhe plus 15y barabartë me 4. Nëse mbledhim y-at, kemi 4 minus 2 është 2, plus 15 është 17y minus 30, barabartë me 4. Mbledhim të dy anët me numrin 30, kemi 17y barabartë me 34, dhe në fund nëse pjestojmë me 17, përfundojmë se y-i është i barabartë me 2. Pra në këtë mënyrë gjetëm ndryshorën y vlerën e ndryshorës y2. Tani këtë vlerë e zëvendësojmë tek ekuacionet x barabartë me minus 9 plus 4y dhe z barabartë me 7 minus 5y. Pra këto ekuacione lineare me dy panjora, por pasi e dim y-in mund të gjejmë direkt x-in dhe z-in. X i barabartë me minus 9 plus 4y, x i barabartë me minus 9 plus 4 herë 2, për shkak se y-i është 2, x i barabartë me minus 9 plus 8, x i barabartë me minus 1. Z i barabartë me 7 minus 5y, z barabartë me 7 minus 5 herë 2, z barabartë me 7 minus 8, dhe në fund kemi z i barabartë me minus 3. Pra në këtë mënyrë gjetëm x-in, y-in dhe z-in. Rrjedhimisht mund të përfundojmë se treshtja e renditur minus 1, 2 dhe minus 3 është zgjidhja e sistemit, dhe minus 3 është zgjidhja e sistemit të dhënë. Pra këtu minus 3 jo 3 falni, x barabartë me minus 1, y barabartë me 2 dhe z barabartë me minus 3 është zgjidhja e sistemit të dhënë. Kalojmë tani tek shembulli 3, të zgjidhjes së sistemi i ekuacioneve lineare. 3x plus y minus z barabartë me 10, 8x minus y minus 6z barabartë me minus 3 dhe 5x minus 2y minus 5z barabartë me 1. Ngjashëm sigurisht edhe tek shembullin edhe 2. Fillojmë tani me ekuacionin e parë për shkak se tek y kemi koeficientin 1. 3x plus y minus z barabartë me 10. Atëherë nëse zbresim 3x dhe mbledhim me z, do të kemi y barabartë me 4 minus 3x plus z. Nëse këtë vlerën e gjetur e zëvendësojmë në ekuacionin e dytë, pra në 8x minus y minus 6z barabartë me minus 3 kemi 8x minus 4 minus 3x plus z minus 6z barabartë me minus 3, 8x minus 4 plus 3x minus z minus 6z barabartë me minus 3. Kur lirojmë nga klopat, duke mbledhur monomet x dhe z, kemi 8x plus 3x është 11x minus 4 minus 7z për shkak se minus z minus 6z dhe minus 7z barabartë me minus 3, 11x minus 7z barabartë me minus 3 plus 4, 11x minus 7z barabartë me 1. Tani kemi një rast kur koeficientet para x dhe z-it, pra dy panjora janë asnjëri nuk është 1. Prandaj për të paraqitur njërin në varësi tjetra veptojmë në këtë mënyrë. Po mundohem që x-in ta paraqitem në varësi të z-it, prandaj mbledhem në dy anët e z, kemi 11x barabartë me 1 plus 7z. Tani për të
neve na duhet x dhe jo 11 x, prandaj në vend të për ta bërë në vend 11 x duhet të pjestojmë me 11 në të dy anët. Prandaj në fund përfundojmë se x është i barabartë me 1/11 plus 7/11z. Pra në paraqitet me thyesa. Nuk është kur fare problemi. Nëse këto pra x ne kemi paraqitur në varësi të z-it, duhet ta paraqitim dhe y në varësi të z-it. Prandaj në vend të x-it këtu tek y se mësojmë vlerën e gjetur. Prandaj kemi y barabartë me 4 minus 3 herë, në vend të x kemi 1/11 plus 7/11z plus z. Kur lirojmë nga klapa kemi 4 minus 3/11, për shkak se minus 3 herë ne bëjnë minus 3. Dhe minus 7 herë 3 është 21, prandaj minus 21/11z. Këtu mund të mbledhem të panjohurat dhe të njohurat, prandaj kemi y barabartë me 11, e mbrusi përbashkët, 4/4 minus 3 plus 11 minus 21 plus 11z. Përfundojmë se y është e barabartë me 4/11 minus 10/11z. Pra në këtë mënyrë edhe x-in dhe y-in e kemi paraqitur në varësi të z-it. Prandaj vazhdojmë tani vlerat e gjetura x barabartë me 1/11 plus 7/11z dhe y barabartë me 4/11 dhe minus 10/11z i zëvendësojmë në ekuacionin e tretë. Pra në ekuacionin 5x minus 2y minus 5z barabartë me 1. 5 herë 1/11 plus 7/11z minus 2 herë 4/11 minus 10/11z minus 5z barabartë me 1. Kur lirojmë nga klapa fitojmë 5/11 plus 35/11z minus 80/11 plus 20/11z minus 5z barabartë me 1. Për të pasur punën më lehtë, mund të shumëzojmë në të dy anët me 11 për të liruar nga thysat. Prandaj kemi 5 plus 35z minus 82 plus 20z minus 55 z barabartë me 11. Pra pasi shumëzojmë me 11, në të dy anët fitojmë këtë ekuacion. Tani duke mbledhur monumet e ngjashme, fitojmë minus 77 barabartë me 11. Pse? Sepse 35z plus 20z është 55z dhe 55z minus 55z është 0. Prandaj ne eliminohen ndryshoria z. 5 minus 82 është minus 77, kjo është e barabartë me 11. Ky barazi në fund është i pasakt. Po e pasakt, pra, duke punuar metodën e zëvendësimit, ngjashëm siç ishte në shembujt e kaluar, arritëm në një përfundim kur na eliminohet fare ndryshoria z dhe fitojmë një barazi të pasakt. Pra minus 77 barabartë me 11. Nëse ju kujtohet tek sistemi ekuacion lineare me dy ndryshore, por edhe tek metoda eliminimit tek sistemit e ekuacion lineare me tre ndryshore, kemi përfunduar se kur paraqitet barazi e pasakt, atëherë sistemi e ekuacion lineare me tre ndryshore nuk ka zgjidhje, është i pamundur. Pra ngjashëm sikur sa tek metoda eliminimit, edhe tek metoda e zëvendësimit mund të hasim në probleme kur sistemi e ekuacion lineare me tre ndryshore nuk ka zgjidhje. Dhe kjo paraqitet kur gjatë punës na eliminohet ndryshoria fare dhe na mbet një barazi e pasakt. Ngjashëm nëse e kishim shprehur y-in dhe z-in në varësi të x-it apo x-in dhe z-in në varësi të y-it, prapë do të eliminoheshin dhe në fund do të na paraqitet një barazi e pasakt. Prandaj ju mund të provoni vetë, nëse nuk e mendni, nuk e shkruani këto dy x-in dhe y-in në varësi të z-it, por njërin tjetër, pra x-in dhe z-in në varësi të y-it apo y-in dhe z-in në varësi të x-it, mund të përfundoni se përsëri mirë një barazi e pasakt. Pra, është paraqitur rasti kur sistemi e ekuacion lineare me tre ndryshore nuk ka zgjidhje. Shtrohet pyetja se si do të duke rasti kur sistemi e ekuacion lineare me tre të panjohura apo tre ndryshore ka pafund shumë zgjidhje. Dhe këtë do të paraqesim me shembullin e 4. Shembulli 4 thotë të zgjidhë sistemi e ekuacion lineare 2x minus 3y plus 5z barabartë me 1, 3x plus 2y minus z barabartë me 4 dhe 4x plus 7y minus 7z barabartë me 7. Nga ekuacioni i dytë, për shkak se kemi vetëm koeficientin para z-it, kemi minus 1 në këtë rast, 3x plus 2y minus z barabartë me 4, zbresim 3x-in dhe 2y në dy anë, kemi minus z barabartë me 4 minus 3x minus 2y, kurse z është i barabartë me 3x plus 2y minus 4. Pra duke shumëzuar me minus 1 në të dy anët. Këtë e zëvendësojmë në ekuacionin e tretë, pra siç e thamë edhe më herët, mund të punojmë me ekuacionin e tretë, dytë apo ekuacionin e tretë ose të parë në këtë rast, për shkak se kemi përdorur dytin, në rastin e hapin e dytë përdorim njërin nga dy tjerat. Në këtë rast po përdorim tretin, 4x plus 7y minus 7z barabartë me 7. 4x plus 7y minus 7 herë në vend z kemi 3x plus 2y minus 4 barabartë me 7.
4x plus 7y minus 21x, kur lirojmë nga kllopat, minus 14y plus 28 barabartë me 7. I mbledhëm x-a do y-nat, do të thonë 16 monomet. Kemi 17 minus 17x, minus 7y plus 28 barabartë me 7, minus 17x minus 7y barabartë me 7 minus 28, minus 17x minus 7y është barabartë me minus 21. Pra edhe këtu kemi të paraqitur kur koeficienti para x-it dhe y-it nuk janë 1, shumëzojmë me minus 1 në këtë rast kemi 17x plus 7y barabartë me 21. Prandaj mund të paraqesim secilën në varësi të tjetrës. Këtë rast po paraqesim 7y barabartë me 21 minus 17x, pra y-i po paraqesim në varësi të x-it, duke pestuar me 7 kemi y barabartë me 21 këtu për 7 minus 17 këtu për 7x. Pra y-i është paraqesim në varësi të x-it. Edhe në këtë rast na paraqesin ktysat, por nuk ka kurfar probleme. Pra kur dalim tek z-i, kemi 3x plus 2 herë 21 këtu për 7 minus 17 këtu për 7x minus 14. Kur lirojmë nga kllopa kemi 3x plus 42 këtu për 7 minus 34 këtu për 7x minus 4. Kur mbledhëm x-a dhe të njohurat kemi x i barabartë me minus 13 këtu për 7 x plus 14 këtu për 7. Pra edhe z-in edhe y-in e kemi paraqitur në varësi të x-it. Këto vlerat e gjetura, y barabartë 21 këtu për 7 minus 17 këtu për 7x dhe z barabartë me minus 13 këtu për 7x plus 14 këtu për 7 i zëvendësojmë në ekuacionin e parë tani për shkak se dytën edhe tretën e kemi shfrytzuar. Pa 2x minus 3y plus 5z barabartë me 1. 2x minus 3 herë 21 këtu për 7 minus 17 këtu për 7x, pra në vend y-it plus 5 herë në vend z-it kemi minus 13 këtu për 7x plus 14 këtu për 7. Kjo është e barabartë me 1. Nëse lirojmë nga kllopat fitojmë 2x minus gjatë 3 këtu për 7, për shkak se 3 herë 21 është minus gjatë 3 këtu për 7. Minus edhe minus kemi plus 3 herë 17 është 51 këtu për 7x minus 5 herë 13 bëjmë gjatë 5 këtu për 7x plus 70 këtu për 7 barabartë me 1. Nëse këto dy anët i shumëzojmë me 7 për të pasur më të lehtë punën, kemi 14x për shkak se 7 herë 2 14 minus 7 që atë eliminohen, mbetën minus gjatë 3 plus 51x minus gjatë 5x plus 70 barabartë me 7. 14x plus 51x bën gjatë 5x. Minus gjatë 5x është 0. Pra eliminohet edhe x në këtë rast. Nësa minus gjatë 3 plus 70 është 7. Prandaj kemi 7 barabartë me 7. Në këtë rast mund na paraqitet një barazi e saktë. Dhe siç kujtohet kemi thënë edhe tek sistemi ekuacion lineare me dy ndryshore, por edhe tek këto me 3 ndryshore, tek metoda e eliminimit, se kur na paraqitet në fund një barazi e saktë, atëherë sistemi edhe ka pak kufi shumë zgjidhje është i mundshëm dhe i pacaktuar. Pra në këtë mënyrë treguam edhe rastin e veçantë kur sistemi ka pak kufi shumë zgjidhje. Pra kemi të bëjmë me sistemin e ekuacion lineare me 3 ndryshore. Pra duhet duke eliminuar ndryshore në këtë rast x-in, na paraqitet në fund një barazi e saktë. Pra duhet të keni kujdes. Nëse vrehet kështu, atëherë sistemi i ekuacioneve ka pak kufi shumë zgjidhje. Gjashëm nëse e shprehni këto dy tjerat në varësi jo varësi të x-it, por në varësi të y-it apo z-it, do të eliminohen edhe ato ndryshoret x, z apo y dhe në fund do të paraqitet një barazi e saktë gjithashtu. Vazhdojmë tani me shembullin e radhës, shembulli 5, kur sistemi ekuacion lineare koeficientet i ka thysa. Ngjashëm sikurse edhe tek metoda të tjera, fillimisht hapin e parë që do ta bëjmë është kur eliminojmë koeficientet e thysa, pra i kthejmë në numra të plotë për shkak se do të kemi më lehtë të punojmë. Prandaj edhe këtu në ekuacionin e parë 2/3x minus 1/6y plus 7z plus z fani barabartë me 5. Nëse shumëzojmë me 6, do të fitojmë 4x minus y plus 6z barabartë me 30. Për shkak se 6 pjesën për 3 në 2, 2/2 4x minus y plus 6z barabartë me 30. Tek ekuacioni i dytë 1/2x plus 1/4y minus 2z barabartë me minus 4. Këto nëse shumëzojmë me 4 kemi 2x plus y minus 8z barabartë me minus 16. Dhe tek i fundit nëse 1/5x minus y minus 1/2z barabartë me 28 për 5, shumëzojmë me 10, kemi 2x minus 10y minus 5z barabartë me 56. Pra në këtë rast tani sistemi në shembullin e 5 është i ngjashëm me sistemin e formuar tani, prandaj secili do të për këtyre dyja ta zgjidhim do të fitojë zgjidhje e njëjtë për sistemin. Prandaj mendoj se do të kemi më lehtë të punojmë këtë pathyesa dhe po punojmë në shembullin e me sistemin e paraqitur tani. Mbrojmë se tek ekuacioni i dytë kemi koeficientin e para y-it, prandaj 2x plus y minus
8z barabartë me minus 16, përfundojmë se y ishte barabartë me minus 16, minus 2x plus 8z. Pra duke zbritur me 2x dhe mbledhur me 8z. Tani, nga vlerën e gjetur e zëvendësojmë në ekuacionin e parë. Ekuacioni i parë është 4x minus y plus 6z barabartë me 30. 4x minus 16 minus 2x plus 8z barabartë plus 6z barabartë me 30. 4x plus 16 plus 2x minus 8z plus 6z barabartë me 30. 6x plus 16 minus 2z barabartë me 30. 6x minus 2z barabartë me 30 minus 16, pra minus 16 që ne vendosim në anën e gjatë. 6x minus 2z barabartë me 14. Këtu nuk kemi asnjërin koeficient n, por mund ta bëjmë për shkak se 6, 2 dhe 14 të 3 pjesëtohen me 2, prandaj nëse pjesëtojmë me 2, kemi 3x minus z barabartë me 7. 6 pjesën për 2 3, minus 2 pjesën për 2 minus 1 dhe 14 pjesën për 2 7. Prandaj z është e barabartë me 3x minus 7, nëse kryjmë veprimet shpejt tani. Mos të ndalim më shumë. Pra z-in e shkruan në varësi të x-it. Për të paraqitur y-in varësi të x-it, kemi y-in pra minus 16 minus 2x plus 8z, ku kemi z zëvendësojmë 3x minus 7. Dhe duke liruar nga klloba kemi y barabartë me minus 16 minus 2x plus 24x minus 56. Y-i barabartë me, për shkak se 24x minus 2x është 22x, minus 16 minus 56 minus 72, kemi y barabartë me 22x minus 72. Tani, vlerat e gjetura pra y barabartë me 22x minus 72 dhe z barabartë me 3x minus 7 i zëvendësojmë në ekuacionin e tretë, për shkak se kemi punuar me të parën dhe dytin. Ekuacioni i tretë është 2x minus 10 y minus 5z barabartë me 56. 2x minus 10 herë 22x minus 72 minus 5 herë 3x minus 7 barabartë me 56. 2x minus 220x plus 720 minus 15x plus 35 është e barabartë me 56. Minus 220x plus 2x minus 15x është minus 233x plus 720 plus 35 është 755 është e barabartë me 56. Nëse vendosim 755 në anën e gjatë, kemi minus 233x barabartë me 56 minus 755. Kemi minus 233x barabartë me minus 699, dhe nëse pjesojmë me dy anët me minus 233, kemi x barabartë me 3. Pra edhe pse paraqitim numra të mëdhenj, fund gjetëm ndryshorin x numri plot, i cili është 3. X është e barabartë me 3. Pasi gjetëm x-in, tani kemi lehtë për zgjedhur y-in dhe z-in, për shkak se nëse zëvendësojmë x-in 3 tek y barabartë me 22x minus 72 dhe z barabartë me 3x minus 7, kemi y barabartë me 22x minus 72, y barabartë me 22 herë 3 minus 72, y barabartë me 66 minus 72, y barabartë me minus 6, z barabartë me 3x minus 7, z barabartë me 3 herë 3 minus 7, z barabartë me 9 minus 7 dhe z barabartë me 2. Pra, nga x-i, gjetëm y-in dhe z-in dhe përfundojmë se tresha e renditur 3 minus 6 dhe 2 zgjidhje sistemit dën. Pra, në këtë rast, me thysa kur kishim koeficientet, zgjidhja sistemit dën është tresha e renditur 3 minus 6 dhe 2. Pra, si që kemi cekur në shembujt e kaluar, por edhe tek sistemi të ekuacionit linear me dy ndryshore, kur kemi koeficient thysa është më lehtë për neve të punojmë duke eliminuar thysat fillimisht. Por edhe nëse punojmë me thysa, domethënë duke zëvendësuar vlerat e x-it, y-it dhe z-it, kur kemi rastin me thysa, sikurse në shembull 3 dhe 4, nuk na paraqitet kurfar problemi, për shkak se mund të manovrojmë metodë dhe në fund të paraqitet zgjidhje. Vazhdojmë tani me shembullin e radhës, shembulli i 6, të zgjidhë sistemi i ekuacionit lineare. Në këtë rast kemi të paraqitur një sistem në formë jo standarde. Pra, kemi 2 herë x minus 4 plus 3 herë y minus 2 minus 6 herë z plus 3 barabartë minus 10. 3 herë x minus y plus 2 herë y minus z plus 3 herë z plus x barabartë minus 11. Dhe 4x minus 3 plus 2 herë y minus 6 minus 3 herë y plus z barabartë minus 22. Po ngjashëm sikurse edhe në problemet e kaluara, fillimisht duhet të lirojmë nga kllopa. Kemi nga ekuacioni i parë 2x minus 8 plus 3y minus 6 minus 6z minus 18 barabartë minus 10, dhe nga kjo, duke i grupuar ndryshorën në njërin anë dhe koeficient e lirë, pra pa ndryshorën në anën tjetër, kemi 2x plus 3y minus 6z
barabartë me 22. Minus 8, minus 6, minus 18, kur dajnë anën e djathtë, fitojmë vlerën 22, së bashku me minus 10. Ekuacioni i dytë kemi 3x minus 3y plus 2y minus 2z plus 3z plus 3x barabartë me minus 11. Këtu në anën e majtë kemi vetëm ndryshore. Prandaj kemi duke i grupuar ato apo i mbledhur kemi 6x minus y plus z barabartë me minus 11. Dhe në fund kemi 4x minus 12 plus 2y minus 12 minus 3y minus 3z barabartë me minus 21. Nga fitojmë 4x minus y minus 3z barabartë me 3. Pra, sikur se ta zgjidhim sistemin në formë standarde, sikur se në këtë në formë standarde zgjidhja fitohet e njëjtë, prandaj e kemi më të lehtë të punojmë në sistemin në formë standarde. Prandaj do të punojmë me këtë sistem të paraqitur pas veprimeve të nevojshme në sistemin e parë. Vrejmë në ekuacionin e dytë z është ka koeficientin 1, pra para z është 1, prandaj z është i barabartë minus 11 plus minus 6x plus y, fani. Pra gjetëm z-in. Nga kjo ne zëvendësojmë në ekuacionin e parë, pra në 2x plus 3y minus 6z barabartë me 22, 2x plus 3y minus 6 er minus 11 minus 6x plus y barabartë me 22. Kur lirojmë nga klapa, kemi 2x plus 3y plus 66 plus 36x minus 6y barabartë me 22. 66-ën, x-at nëse i mbledhim, kemi 38x dhe 3y minus 6y minus 3y pra 22. Ka kjo kemi 38x minus 3y barabartë me minus 44 për shkak se 22 minus 66. Pra 66 kur den anën e gjatë është minus 66, se 22 minus 66 është minus 44. Në këtë rast 3y është e barabartë me 44 plus 38x. Dhe në fund y është i barabartë me 44 për 3 plus 38 për 3x. Po duke kryer veprimet e nevojshme fitojmë këtë zgjedhje. Pra nuk po ndalemi tani hap pas hapi për shkak se jemi në shembullin e gjatë dhe shumicën e këtyre veprimeve kemi mësuar tashmë se si kryen, prandaj shpeshherë po kalojmë disa hapa për të arritur direkt rezultatet. Pasi gjetëm y-in varësi të x-it dhe z-in duhet të paraqesim varësi të x-it. Pra z barabartë me minus 11 minus 6x plus në vend y-in kemi 44 për 3 plus 38 për 3x. Nga kjo duke mbledhur x-at dhe koeficientet e lirë, fitojmë që z i barabartë me 11 për 3 plus 20 për 3x. Tani vlerat e gjetura, y barabartë me 44 për 3 plus 38 për 3x dhe z barabartë me 11 për 3 plus 20 për 3x, i zëvendësojmë në ekuacionin e tretë dhe kemi nga 4x minus y minus 3z barabartë me 3, 4x minus në vend të y-in pra 44 për 3 plus 38 për 3x minus 3 herë 11 për 3 plus 20 për 3x barabartë me 3. 4x minus 44 për 3 minus 38 për 3x minus 33 për 3, 3 herë 11 33 minus, për shkak se minus er plus o minus, 3 herë 20 60 për 3x. Nëse këtu të dy anë të shumëzojmë me 3 për të lëgjuar nga thyesat, kemi 3 herë 4 12x minus 3 herë 3 me 37 mbesin vetëm numëruesit, pra minus 44 minus 38x minus 33 minus 60 barabartë me 9. 12 minus 33 12x minus 38x minus 60x është minus 86x, ndërsa minus 44 minus 33 është minus 77, kjo është e barabartë me 9. Minus 86x është e barabartë me 86 për shkak se 9 plus 76 është 86 fani dhe x në fund është minus 1. Pra vlerën e gjetur x barabartë me minus 1, e zëvendësojmë tek ekuacioni y barabartë me 44 për 3 plus 38 për 3x dhe z barabartë me 11 për 3 plus 20 për 3x. Nga kjo kemi y i barabartë me 44 për 3 plus 38 për 3 herë minus 1 dhe pas veprimeve vrejmë se këtu kemi 44 minus 38, i cili është 6 dhe 6 për 3 është 2. Për shkak se minus 1 herë 38 është minus 38. Dhe z barabartë me 11 për 3 plus 20 për 3, z barabartë me 11 për 3 plus 20 për 3 herë minus 1. Për shkak se 20 herë minus 1 është minus 20, minus 20 plus 11 është minus 9 për 3, z-in del minus 3. Në këtë mënyrë përmendojmë se minus 1, 2 dhe minus 3 është zgjidhja e sistemit të dhënë. Pra, sistemi i paraqitur në formë jo standarde, i ka këtë zgjidhje, mund ta bëni provën ju vetë për ta parë nëse është saktë apo jo. Pra, për të mos humbur shumë kohë me formën jo standarde, kthehemi fillimisht në formë standarde
dhe e kemi më të lehtë për të punuar. Vazhdojmë tani me shembullin e 7, të zgjidhë sistemi ekuacion lineare në këtë rast kur në 3 ekuacion mungon njëra ndryshore por jo gjithmonë e njëjta. Pra x plus 2z barabartë me 13 kur mungon y, x minus y barabartë me 4 kur mungon z dhe 2y minus 3z barabartë me minus 17 kur mungon x. Këto janë më thjesht, e kemi parë edhe metodën e eliminimit. Nga ekuacioni i parë kemi x plus 2z barabartë me 13, x është 13 minus 2z. Nga ekuacioni i dytë kemi x minus y barabartë me 4, minus y është barabartë me 4 minus x, apo y është 4, x minus 4, dhe për shkak se x është 13 minus 2z, y është barabartë me 13 minus 2z minus 4, pra y barabartë me 9 minus 2z. Pra y kemi paraqitur në varësi z dhe në ekuacionin e tretë kemi vetëm y dhe z, prandaj nga ekuacioni i tretë kemi 2y minus 3z barabartë me minus 17. 2 herë 9 minus 2z minus 3z barabartë me minus 17, 2 herë 9 18, minus 4z minus 3z barabartë me minus 17, minus 7z barabartë me minus 35 dhe z barabartë me 5. Pra pas e gjetëm z-in, mund të gjejmë direkt y dhe x-in për shkak se kemi tashmë ato në varësi të z-it. Pra mas x është 13 minus 2z, x është barabartë 13 minus 2 herë 5, x barabartë me 3, dhe y barabartë me 9 minus 2z, y barabartë me 9 minus 2 herë 5, fund përfundojmë se y barabartë me minus 1. Pra, të isha renditur 3 minus 1 dhe 5, zgjidhja e sistemit dhe. Kjo është shembulli tjetër, pra shembulli 7, i cili tregon se çfarë ndodh, se si përdoret metoda e zëvendësimit kur kemi rastin pra kur mungon njëra ndryshore nga njëra ndryshore në 3 ekuacione por jo gjithmonë e njëjta. Pra me këtë 7 shembull mundohat që të paraqes metodën e zëvendësimit, pra si në raste të ndryshme mund të përdoret, ndërsa në rastin e përgjithshëm për zgjidhjen e sistemit të ekuacioneve lineare me 3 ndryshore me metodën e zëvendësimit do të kemi këtë procedurë. Pra, hapin e parë zgjidhim njërin ekuacion sipas njërës ndryshore, nëse koeficienti pra ndonjëri ndryshore është 1 ose minus 1, zgjidhim sipas saj, pra siç e ceka në shembull. Shprehjen e gjetur në 1 zëvendësojmë njërin nga ekuacionet e tjera dhe atë zgjidhim sipas njërës nga dy ndryshoret e mbetura. Nga 1 dhe 2 shprehim dy ndryshore në varësi të njërës ndryshore, pra siç e cekëm x-in dhe y-in në varësi të z-it, apo x-in dhe z-in në varësi të y-it, apo y-in dhe z-in në varësi të x-it. Shprehjet e gjetura në 3 i zëvendësojmë në njërin e ekuacionet e mbetura dhe nga ekuacioni linear me një ndryshore gjejmë ndryshoren e mbetur. Pra, pasi zëvendësojmë këto ndryshore të paraqitura në rastin e tretë, njërin nga ekuacionet e vrejmë se fitohet në ekuacion me një të panjohur dhe duke zgjedhur ato e gjejmë ndryshoren e mbetur. Pra, x-in, y-in apo z-in dhe fund ndryshoren e gjetur në 4 e zëvendësojmë në hapin e tretë. Pra, tek ato dy shprehjet dhe gjejmë ndryshore tjera. Pra, kur kemi shkruar x-in në varësi të z-it dhe y-in në varësi të z-it për shembull, kur gjejmë në hapin e 4 z-it dhe gjejmë direkt pastaj nga hapi i tretë x-in dhe y-in. Dhe nëse në rastin e 4, pra kur pasi të zëvendësojmë në ekuacionin përfundimtar, fitohet barazia e pasakt, atëherë sistemi është i pamundshëm, nuk ka zgjidhje siç e pam në shembullin e tretë. Përse nëse fitohet identitet, sistemi është i mundshëm dhe i pacaktuar, pra ka pa kufi shumë zgjidhje siç e paraqitëm në shembullin e 4. Pra këto janë hapa që duhet të ndjekur në rastin e përgjithshëm tek zgjidhja e sistemit të ekuacioneve lineare me 3 ndryshore kur përdorim metodën e zëvendësimit. Pra në këtë mënyrë u mundova të paraqes metodën e zëvendësimit për zgjidhjen e sistemit të ekuacioneve lineare me 3 të panjohura, ndërsa në vazhdim do të tregojmë zbatimi i sistemit të ekuacioneve lineare me 3 ndryshore. Pra, se si gjen zbatim sistemi ekuacion lineare me 3 ndryshore. Ngjashëm sikurse ekuacion lineare me një ndryshore, ngjashëm sikurse sistemi ekuacion lineare me 2 ndryshore dhe këtu kemi pak a shumë tekstin e njëjtë, pra shumë probleme nga jeta e përditshme i hasim të shkruara me fjalë ose vetëm të shkruara verbalisht. Për zgjidhjen e tyre më parë është e domosdoshme të bëhet përkthimi i tyre në gjuhën e algjebrës, domethënë shprehja e tyre me ndihmën e ekuacioneve. Në këtë rast është e nevojshme që njohuritë tona të deri tanishme të aplikojmë në të kuptuarin e problemit, shkrimin të sistemit të ekuacioneve dhe në fund zgjidhjen e sistemit sipas metodave të ndryshme. Pra nuk ka rëndësi cilën metodë e përdorim të zëvendësimit apo të eliminimit. Ndërsa hapat që duhet të ndjekur janë tashmë të njohur, ngjashëm sikurse tek zgjidhja e sistemit të ekuacioneve lineare me 2 ndryshore, prandaj nuk i kam paraqitur, por paraqesim direkt shembujt dhe i shohim ato hapa një nga një. Pra shembulli 2, shembulli për zbatimin e sistemit të ekuacioneve lineare me 3 ndryshore, thotë kështu.
Shuma e 3 numrave është 17. Ndryshimi i dyfishit të numrit të parë me shumën e 2 numrave të tjerë është 28, kurse ndryshimi i shumës së 2 numrave të parë me numrin e tretë është 39. Cilat janë ata numra? Për të bërë këtë, fillimisht na duhet të shënojmë me x numrin e parë, me y numrin e dytë dhe me z numrin e tretë, për shkak se janë këta numra që po kërkohen. Pra x, y dhe z të panjohura. Nga teksti i parë, domethënë nga fillimi i tekstit, të shuma e 3 numrave është 17. I bie që x plus y plus z është 17. Nga në pjesa e dytë e tekstit, ndryshimi i dyfishit të numrit të parë, që i bie 2x minus shuma e 2 numrave, shuma e 2 numrave të tjerë. 2 numrat të tjerë janë y dhe z. Prandaj kemi 2x minus y plus z barabartë 28. Pra ndryshimi i dyfishit të numrit të parë dhe shumës së 2 numrave të tjerë është 28. Ndërsa në pjesën e fundit kemi ndryshimi i shumës së 2 numrave të parë, që i bie x plus y, me numrin e tretë, që i bie z është 39. Pra x plus y minus z barabartë me 39. Tani pra kemi paraqitur sistem të ekuacionit lineare me tri të panjohura. Dhe këtë mund ta zgjidhim me njërin nga metodat. Unë përdor metodën e zëvendësimit për shkak se edhe pjesa e parë e videos ka të bëjë me zgjidhjen e sistemit të ekuacionit lineare me tri ndryshore me metodën e zëvendësimit, prandaj nga ekuacioni i parë, x plus y plus z barabartë me 17, x është 17 minus y minus z. Nga ekuacioni i dytë, 2x minus y plus z barabartë 28, 2 herë me x kemi 17 minus y minus z minus y minus z barabartë 28, pra kur lirojmë nga klapa, kemi 34 minus 2y minus 2z minus y minus z barabartë 28, 34 minus 3y, për shkak se minus 2y minus y është minus 3y, dhe minus 2z minus z është minus 3z barabartë 28, dhe në fund kemi minus 3y minus 3z barabartë minus 6. Pra kur 34 është vendosur në anën e djathtë është minus 34, 28 minus 34 është minus 6. Nëse pesojmë të dy anët me minus 3, kemi y plus z barabartë me 2. Dhe në fund y mund të shkruajmë si 2 minus z. Pra y e shuam varësi të z-it, duhet që edhe x-in ta shuam varësi të z-it, prandaj kemi x barabartë me 17 minus 2 minus z minus z. X i barabartë me 17 minus 2 plus z minus z, dhe këtu eliminohet z-i fare dhe x i barabartë me 15. Pra, vlerën x barabartë me 15 dhe shprehjen y barabartë me 2 minus z minus i zëvendësojmë në ekuacionin e tretë. Pra x plus y minus z barabartë me 39, apo x plus y minus z barabartë me 39 pa klapa, vend x-it 15, vend y-it 2 minus z, dhe vend z-it kemi z-in, kjo është e barabartë me 39. 15 plus 2 është 17, minus 2z barabartë me 39, minus 2z është e barabartë me 39 minus 17, minus 2z barabartë me 22, z-i barabartë me minus 11. Pra gjetëm vlerën e z-it, edhe vlerën e x-it e kemi 15, na mbetet ta gjejmë vlerën e y-it, pra y barabartë me 2 minus z, y barabartë me 2 minus 11, y barabartë me 13. Pra sipas shkresës të detyrës, numri i parë është 15, numri i dytë është 13 dhe numri i tretë është minus 11, apo zgjidhja e sistemit është 15, 13 minus 11. Pra e pam si zbatohet në një shembull sistemi ekuacioni linear me tri ndryshore. Vazhdojmë me shembullin e dytë. Artani dëshiron të investojë 24.500 euro. Ai ndau parat në 3 llogari të ndryshme. Në fund të vitit ai merr interes 1.300 euro. Në llogarinë e parë interesi është 4%, në të dytën 5.5% dhe në të tretën 6%. Nëse shuma e parave në llogarinë me 4% ishte 4 fishi shumës së parave në llogarinë 5.5%, sa para kishte vendosur ai në secilin llogari. Pra duhet të tregojmë se nga sa para ka vendosur Artani në secilin llogari që në fund të marrë interes për 1.300 euro. Sipas detyrës, shënojmë me x shumën e vendosur në llogarinë e parë, me y shumën e vendosur në llogarinë e dytë dhe me z shumën e vendosur në llogarinë e tretë. Pasi që këto tri shuma na japin bashkë 24.500 euro, pra x plus y plus z është 24.500, ndërsa interesi është 1.300 euro, prandaj 4% herë x plus 5.5% herë y plus 6% herë z komunallon 1.300 euro apo 1.300. Ndërsa nga pjesa e fundit e detyrës, pra nëse shuma e parave në llogarinë 4% ishte se 4 fishe shumës së parave në llogarinë 5.5%, kemi x barabartë me 4y. Pra, këtu kemi një rast kur në njërin nga ekuacionet mungon z-i, prandaj kjo na lehtëson punë shumë. Pasi x barabartë me 4y, pra hapi i parë i zëvendësimit vetë se është kryer, prandaj në vend të x-it ekuacioni i parë zëvendësojmë
4y, pra kemi 4y plus y plus z barabart me 24500. Tek ekuacioni i dytë, nëse 4% e kthejmë në numër dhjetor, kemi 0.04 herë 4y vet x-it plus 0.055y plus 0.06 z barabart me 1300. Ku shumëzohet 4 me 0.04, kemi 0.16y plus 0.055y plus 0.06 z barabart me 1300. Nëse këto i shumëzojmë, pra nëse i mbledhem në dy anët dhe i shumëzojmë me pra 0.16y dhe 0.055y i mbledhem, pra ne jep 0.215 y plus 0.06 z barabart me 1300. Dhe këto i shumëzojmë me 1000, kemi 215 y plus 60 z barabart me 1.300.000. Pra, e shumëzojmë me 1000 për të liruar nga numrat dhjetor, për shkak se do të kemi më të lehtë përdor. Pra, ekuacioni i parë do të kemi 5y plus z barabart me 24500, ndërsa ekuacioni i dytë është 215y plus 60 z barabart me 1.300.000. Pra, 5y plus z barabart me 24500, nga kjo z është e barabart me 24500 minus 5y. Ndërsa nga ekuacioni i dytë, pra në vend z shkruajmë 24500 minus 5y, atëherë kemi 215y plus 1.470.000 minus 300y barabart me 1.300.000. 215y minus 300y është minus 85y, kjo është e barabart me 1.300.000 minus 1.470.000. Nga përfundojmë se minus 85y është e barabart me minus 170.000, falni. Kësëm shura dy herë njëjtën gjë, kërë falje. Pra minus 85y barabart me 170.000 minus 170.000. Nëse pjesojmë me minus 85, përfundojmë që y është e barabart me 2000. Pra, në llogarinë e dytë, që ishte y ka investuar 2000 euro. Për ta gjetur në llogarinë e tretë sa ka investuar, zëvendësojmë direkt tek minus 5y, pra minus 5 herë 2000, z barabart me 24500 minus 10000, z i barabart me 14500. Pra në llogarinë e tretë pas ka investuar 14500 euro. Nëse në llogarinë e parë, pasi që x i barabart me 4y, x i barabart me 4 herë 2000, x i barabart me 8000. Pra në këtë mënyrë gjetëm se artoni në llogarinë e parë kishte vendosur 8000 euro, në llogarinë e dytë 2000 euro dhe në llogarinë e tretë 14500 euro. Pra edhe një problem tjetër si zgjidhet duke përdorur sistemin e ekuacion lineare me tri ndryshore. Në shembullin e tretë dhe të fundit për këtë njësim simore, po paraqesim pra një problem tjetër me fjalë. Besniku për nder të ditës së nënës kishte porositur 200 lule në restorantin e tij, pra për të marrë në restorantin e tij. Porosia përmbante karafila me çmim 1.5 euro secila, trëndafila me 5.75 euro secila, si dhe tulipan me 2.6 euro secila. Ai porositi kryesisht karafila, si dhe 20 trëndafila më pak se tulipan. Nëse çmimi që besniku pagoi ishte 589.5 euro, nga sa lule për secilit lloj ai porositi. Pra do të tregojmë se sa karafila, sa trëndafila dhe sa tulipan ka porositur besniku. Nëse shënojmë me x numrin e karafilave, me y numrin e trëndafilave dhe me z numrin e tulipanëve që porositur besniku, atëherë kemi x plus y plus z barabart me 200, për shkak se totali i luleve ishte 200. Për shkak se çmimi total që pagoja ishte 589.5 euro dhe 1.5 euro kushtojnë karafilat, 5.75 euro trëndafilat dhe 2.6 euro tulipan, atëherë kemi 1.5 herë x plus 5.75 herë y plus 2.6 herë z barabart me 589.5. Dhe në fund kemi, për shkak se 20 trëndafila më pak se tulipan, atëherë numri trëndafila plus 20 do të jetë i barabart me numrin e tulipanëve, pra y plus 20 barabart me z. Nga ekuacioni i fundit apo i tretë, tu kemi y plus 20 barabart me z, pra z është y plus 20. Nga ekuacioni i parë, x plus y plus z, në falni këtu. Pra x plus y plus 20 barabart me 200, për shkak se në vend z kemi zëvendësuar y plus 20. Dhe fund kemi x plus 2y barabart me 120, për shkak se 200 minus 20 është 180. Falni x plus 2y barabart me 180. Dhe në fund x i barabart me 180 minus 2y. Pra gjatëm z-in barabart me y plus 20 në varësit x-it, dhe z-in varësit y-it dhe x-in varësit y-it. Tani, në ekuacionin e dytë kemi 1.5x plus 5.75y plus 2.6 z barabart me 589.5. Nëse shumëzojmë me 102 anët, kemi 150x plus 575y plus 260 z barabart me
88.950, pasi z ka y plus 20 dhe x i barabartë me 180 minus 2y, kemi vend x 180 minus 2y dhe vend z y plus 20. Pra pasi lirojmë nga kloba kemi 27.000 minus 300y plus 575y plus 260y plus 5200 barabartë me 58.950. Nëse mbledhim y-at dhe numrat kemi 32.200 plus 535y barabartë me 58.950. 535y është e barabartë me 26.750, pra kur 58.950 një zbresim 32.200, dhe në fund y i barabartë me 50, pra kur pjesojmë 26.750 me 535. Pasi gjetëm y i barabartë me 50, nga z y plus 20 kemi 50 plus 20 barabartë me 10, po z i barabartë me 70, dhe nga x i barabartë me 180 minus 2y kemi x barabartë me 180 minus 2 herë 50 që është 100, pra x i barabartë me 80. Rrjedhimisht besniku porositi 80 karafila, 50 tulipan, 30 fila dhe 70 tulipan. Pra në këtë mënyrë treguam edhe një shembull se si përdoret metoda e zëvendësimit, si përdoren sistemet e ekuacione lineare me ndryshore për zgjidhjen e problemeve me fjalë apo probleme nga jeta e përditshme. Pra ne përdorim metodën e zëvendësimit, gjashëm në sistem këtyre shembuj, për këtyre 3 shembuj mund të përdorim edhe metodën e eliminimit pa problem. Ju këshilloj të mësoni disa detyra të paraqitura në vazhdim dhe detyrat e shtëpisë.